Jam i bindur që ekipi i cili do të marrë drejtimin e lëvizjes së orbitës së Durrës është një ekip i jashtëzakonshëm, është një ekip i cili vërtet ka trashëguar vlerat më të mira të rinisë së Durrësit dhe është një ekip i cili është premtues jo vetëm për të ardhmen, por është premtues dhe për të tashmen. Sfidat tona nuk janë sfida se si ne të drejtojmë njëri tjetrin. Sfidat tona janë sfida dhe beteja se si ne do të shërbejmë rinisë shqiptare. Daj, unë ndjehem krenar, pasi si këtu në Durrës, në garën që kemi sot, por dhe në garën kombëtare, lëvizja rinore për Pendegrim do të bëhet gjithmonë dhe më e fortë. Lëvizja rinore për Pendegrim do të jetë gjithmonë më e hapur, do të jetë gjithmonë më bashkëpunuese dhe të jemi të bindur që këto 33-a që do drejtojnë lëvizjen rinore për Pendegrim do të jenë 33-a që do drejtojnë Shqipërinë.